në kurtin 2, përjashtim nga Defender, sot po mundohen mi relativizu, po thot, ushtarët tonë, është vërtet se ushtarët tonë kanë performu më së miri. Por ditën ditë, certifikimit, të kapaciteteve të para këmësërisë, ne kanë përjashtu. Dhe ai certifikim do të ndodhë 3 vjetë mrapa, në 2025, kur do të jemi pjesë për Defenderit prapë, edhe 27, edhe 30-ën. Pra, ata që është dorë të certifikohen, 2023, janë shty për 25. Për shka? Për një sjellje të budallme pa harmonizuar politikët kryeministit. Edhe, më vonë tash të shka, jemi në masa. Dhe Amerika faktikisht i ka miratun i eshte ato masa ndaj Kosovës. A ka vepru drejt, Sebastian? Jo, a ka vepru drejt, ky që i ka punën me bo masa, jo. Qa ka bu ky kesh? Po shta? Jo, ky kesh. Shtrot pyqe. Qa ka bu kesh? Si ku zënë me thonë ministrët dhe të qëj forësa në veri? Po që shtu pithot kushtetuta? Që sot? Pjesa veriure. Jo, sot e vërtet. Kushtetut për shkru pjesa veriure, ti e kryeministër. Jo, sot e vërtet. Vishpak, ti e kryeministër ki mu i kujdes për ketë Kosovën, se kushtetuta për dhe qërë. Po, bravo. Dhe, kujdesi për Kosovën, nalë të thirë, dëgjo. Nuk pithot atë në kushtetut, dush mu koordinu me Amerikanë, me ato, me ato. Pa, pa, i thët, i thët, pa, i thët. Pa, pa, i thët. I thët në rezolut, aty të shilit që gojimi të kohën bashkurët. Kur po koordinuat për me opurën, që e na morë vesh që dy marveshë i kena, një e kena 2015, një 2017, ata pëthoj një të të mëshku dhe në janë dialog. Për çfarë koordinimi e të fol? Mira, nuk e të fol për stagnim apo për koordinim. Nalo, a dalim edhe bombona kur. Jo, jo, të lutem. Nalo, dalim me radhë të temat. Se kë më ka bën pyetje, thotë. Ama se duke më përgjigj tani po jap mundsinë të intervenoj krenarin ta degazhoj komplet. Ne kuptoj këtë punën e përshta në emisionin e zonë analizë për kur për temë serioze. Dukur vjen për temë serioze do të marrim vetëm. Jo, po. Dëgjoj tash. Atëre shkote ato emisionet ku janë vetëm edhe kështu. Edhe shkote bat. Sot ta plotsova aty kërkesë. Nëse kryeministri e ka përgjegjësinë për më kujdes, edhe për vinë kufitare, edhe për rendin dhe ligjin e brendshëm, për këtë brenda vijave kufitare e ka policinë e Kosovës. Kur është në pyetje invazionin kufi e ka forcën armatosur të Kosovës, e cila është në proces të formimit, dhe nuk mund të angazhohet deri sa të bëj gjitha kapacitetet dhe në bazë të planit të sinkronizimit NATO e vlerëson se forcat armatosura të Kosovës kanë mundësi me marë përgjegjësin për mbrojtjen e integritetit territorial si fusha para misionit. Kjo është arsyeja pse çon veri. E ti si ministër, as si komandant zguxon me thonë unë çoj ushtar. Sepse ti zguxon. Berisha na mbetet borxh. Pra, nëse i analizojmë të gjitha këto bashkë, po? Preja saj shërbimi detyrueshëm, e ndalimit blerjeve, e përjashtimin nga Defender, e kjo loja tani që është bërë me këto kërcënime të jashtë, Ramush Haradini e ka një farë të drejtë. Se ndaj ushtrisë, edhe me lënë tash edhe në këtë gjendje logjistike, ndaj ushtrisë këto veprime nuk i bën dikush që është dashamirës dhe që dënë me zhvillu atë kapacitet. E që zoti Ramush Haradina i kërkon kryeministër e kalon ushtrim vish me 50 milion euro, pra? Qysh është? Se ka qenë periudha edhe buxheti. Qysh çfarë periudhe? Qysh e ka thënë? Ka pas buxhet atë? Jo, more. Qysh marr çeveria po në 2007 i ka pas vetë 600 milionë. Jo, 2017 nuk u kryeminist. E qysh prona i ka pas vetë 600 milionë? Ai ka 100 ditë leti atë. Mazi që i kanë shpall. Atë të më kohë. Po nuk e ka përcaktuar more kryeministi po. Se pesë ashtu ka përcaktuar kryeministri. Jo. Na kena çu projektin. Ne si forcë un ka marr pjesë në planifikim buxhetit. Ne si forcë na duan 50 milionë, 52. Po, na kemi qu. Dhe ai ka kamiratu. Bravo. E ka miratu, a? Vetëm pak, ndërhyrje e Nezi, po ndërhyrje për Berishën. Le supozojmë që, dhe më thënë, zgjedhjet tashme, zgjedhjet e fiton opozita, edhe ma gjashme është që Hysen Berisha bëhet ministri i mbrojtjes. Mbrojtjes, po. Mi hu për shonë sa të tukë më thedhë.